Kryeministri i Serbisë Aleksandar Vuçiç mbërriti në Tiranë të mërkurën rreth orës 11 për vizitën historike dyditore dhe në orën 11:30 u zhvillua ceremonia e mirëseardhjes në Pallatin e Brigadave, ku Vuçiç u prit nga Kryeministri i Rama. Ceremonia u pasua në një takim kokë më kokë mes dy kryeministrave Rama dhe Vuçiç për të vijuar pas orës 12 me takimin mes delegacioneve. Rreth orës 13 është parashikuar një konferencë për shtypje dy kryeministrave. Vuçiç do të pritet nga kryetari i kuvendit Ilir Meta dhe rreth orës 16 do të takohet me presidentin e Shqipërisë Bujar Nishani më pas me kryetarin e Bashkisë së Tiranës Lulzim Basha. Në agjendë është parapar edhe një darg zyrtare mes dy delegacioneve. Të njëjtën kryeministri Vuçiç do të jetë pjesë e forumit ekonomik të Vjenës. Jo zyrtarisht bëhet e ditur se kryeministri serb do të shoqërohet në këtë vizitë nga disa anëtarë të kabinetit të tij që kanë lidhje me ekonominë dhe disa gazetarë të mediave publike.